Agjencia e ujitjes dhe kullimit në bashkinë e Malishit po kryen pastrimin e kanaleve kullues për gjatë tokave bujësore në fshatin Kreshpajn të njësisë administrative Pojan. Ndërhyrja po kryet me qëllim që t'i parapriet si në së dimrit dhe të shmanget për mbytja këtyre tokave si kurse ndodhi vitin e kaluar. Administratori i kësaj njësie Eridion Rustemi bën të ditur se ndërhyrja do të kryet në rreth 700 metër kanal, ndërkohë që pastrimet e kanaleve kullues do të vijojnë më tej tek e gjithë sipërfaqja që përfshin kjo njësi administrative. Ne jemi në vazhdimësi të punëve që Agjencia e Ujitje Kullimit pranë Bashkisë së Maliqit po kryen në njësinë administrative të Pojanit. Gjatë stinës të pranverës dhe verës jemi përqendruar më shumë në kanalet vaditës, pasi ata na shërbeni për ujitjen e tokave bujqësore që ndodhen në njësinë administrative të Pojanit. Dhe po thuaj se gjatë gjithë vitit ne kemi pasur praninë e ekskavatorëve të Agjencisë të Ujitje Kullimit pranë Bashkisë së Maliqit, pasi dhe njësia administrative Pojanit ka përqindjen më të madhe të tokave bujqësore në bashkinë e Maliqit dhe në fushën e Maliqit. Në këto momente që flasim, ne jemi duke pastruar kanalet kullues, pasi gjatë stinës të verës nuk mundeshim të bënim pastrimin e tyre, për shkak se këto parcela e kanë argjinaturën në krahun tjetër dhe kanalet kullues janë në krahun ku duam ne, në qoftë se do t'i pastronin në kohën kur kishte prodhime, do dëmtonim. Vetë fermerët, të cilët janë prekur nga përmbytjet vitin e kaluar, shprehen se janë të kënaqur me punën që po kryhet. Pastrimi kanaleve është kur thon sa i ujit ti në sa të duash, e besa duash po si kanali i kullues, që të kulloj toka, nuk asgjë nuk ashtu. Ça do lloj? Ranë shirat u mbyt, ai uji hynte edhe nuk u delte këthe. Pastrimi është bërë shumë i mirë. Fusha e Pojanit zë një sipërfaqe të konsiderueshme prej gati 5200 hektarësh dhe puna po vijon me intensitet para nisjes së sezonit të dimrit.